Presidenti Vendi Ilir Meta deklaroi se ditën e ëndë do të kallëzojë penalisht kreun e KED Ardian Dvorani për dy akuza shpërdorim detyre dhe përvetësim të titullit apo detyrës. Meta u shpreh se Këshilli i Emërimeve në Drejtësi nuk ka marrë asnjë vendim kolegjal për dërgimin e listave për plotësimin e vakancave njerëzve, por ky veprim është kryer personalisht nga kryetari Dvorani. Un presidenti i Republikës dhe kryetari i shtetit akuzoi Ardian Dvoranin për këto vepra penale. 1. Shpërdorimi të detyrës, parashikuar nga neni 228 i kodit penal dhe përvetësimi i titullit apo i detyrës shtetërore, parashikuar nga neni 246 i kodit penal. Baza ligjore, Kushtetuta e Republikës Shqipërisë, neni 281 i kodit procedurës penale, nenet 228, 22-26 të kodit penal. Edhe pse ka qenë i paralajmëruar në mënyrë sistematike dhe zyrtare nga Presidenti i Republikës, rezulton se Zoti Ardian Dvorani me dashje ka kryer një veprimtari antikushtetuese. Duke u përgjigjur deklaratave të majorancës, Presidenti Meta u shpreh edhe një herë, duke këngulur se parlamentin mund ta shpërndajë me një dekret. Mendoj se jam shumë i qartë që garante e kushtetutës e padiskutueshme në Republikën e Shqipërisë dhe sipas kushtetutës është gjykata kushtetuese. Pastaj është presidenti e kështu me radhë. Po gjykata kushtetuese është mbi të gjithë. Parlamenti a shpëndahet me dekret. Me një dekret shpëndahet, se në çfarë thanash dhe si kjo është çështje tjetër. Meta e këto përgjigje dhe kryeministit Edi Rama, që u shpreh se sulmi i krahëtoshtetit kundër SBA-ve dhe BE-s është i turpshëm. Dhe pse takon atyre prallave që sot dikush dëgjova se flisë njëri sot parlament, s'më dukun rregull që e ka bër, i kanë bërë këto lëra me ekspertë, ku diun europian edhe amerikan, i them mos i keq përdor më Shtetet Bashkuara të Amerikës. Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ai diplomat kështu e eksperta si ata që firmosën për zgjedhjen e PPP-s në mënyrë antikushtetuese me 69 vota shur, le të përdori sa doj, sepse kushtetutën e Republikës Shqipërisë e kemi bërë me Shtetet Bashkuara të Amerikës, e kemi bërë me Bashkimin Evropian, edhe e kemi bërë me Komisionin e Venecias, dhe e kemi bërë në mënyrë tepër të qartë, aq më tepër për këtë çështje. Sepse për ndryshe, do të ketë hetim ndërkombëtar për këtë çështje. Dhe do të ketë edhe ndëshkim ndërkombëtar për këtë çështje. Kryeshtetit ka patur në një apel të fortë për qytetarët shqiptarë në rast se nuk respektohet kushtetuta e vendit. Padyshim që presidenti të hënë është detyruar t'i thotë popullit shqiptar që këtu ka përfunduar çdo gjë lidhur me shtetin e së drejtës, çdo mundësi demokratike për ndryshim në mënyrë demokratike. Dhe këtu ka ngelur tre rrugë, në qofë se prezident do pranonte këtë gjë. O njerëzit për ndryshimin të marrin armët, gjë që është e dënueshme e papranueshme, ose të bëhen sklever të një regjimi, një partiak, që e kanë provuar 40 vjet, ose të ikin gjithë nga Shqipëria. Pas deklaratave të Metës, ka ardhur dhe reagimi Ardian Dvoranit, ku thekson se si çdo shtetas dhe funksionar tjetër, më në fund dhe në këtë rast presidenti po ushtron një të drejtë që gjithsesi kushtetuta dhe ligji janë një kujdo. Ndërsa unë, si çdo shtetas dhe funksionar tjetër, i nënshtrojmë kushtetutës dhe ligjeve penale të vendit tim. Ndër të tjera, Dvorani thekson se respektimi i barazisë përpara ligjit dhe zbatimi i barabartë për të gjithë ishte nevoja dhe një nga sfidat më të mëdha, për të cilën u miratua dhe po fillon të zbatohet hap pas hapi reforma në drejtësi.